Eni, përshëndetje. Çfar ka ndodhur dhe çfar pritet të ndodhë në ditët në vijim, si janë procedurat? Përshëndetje Esmeralda, atëre prokurori i çështjes sa i takon inceneratorit të Elbasanit, prokurori Klodian Brau, ka thirrur sot avokatët e të pandehurve lidhur pikërisht me këtë hetim që po zhvillohet prej disa kohësh nga ana e prokurorisë së posaçme. Prokurori Spake ka komunikuar palve përfundimin e hetimeve dhe dërgimin në seancë gjyqësore pas 10 ditësh të kësaj dosje. Nga ana tjetër, avokatët kanë 10 ditë kohë që të përgatisin prapësimet e tyre lidhur me dosjen. Ajo çfarë mund të cilësohet e re është fakti që Klodian Zoto, një nga të shpallurit në kërkim pikërisht për inceneratorin e Elbasanit, por dhe atë të fierit, është interesuar pranë SPAK dhe ka kontraktuar dhe një avokat i cili do të përfaqësojë interesat e tij në këtë proces. Avokati i tij mësohet se do të jetë zoti Ardian Lega, i cili gjithashtu gjatë ditës së sotme ka të rrecur materialet e prokurorisë posaçme lidhur me përfundimin e hetimeve. Nga ana tjetër, kujtoi faktin këtu që edhe sa i takon inceneratorit të fierit, prokuroria e posaçme SPAK po kryen një hetim tjetër të ndarë nga i Elbasanit dhe si pas burimeve edhe për fierin së shpeti do të kemi përfundimin e hetimeve dhe dërgimin e çështjes në gjykat me të pandehurit. Nga ana tjetër, sa i takon inceneratorit të Tiranës, i cili gjithashtu po hetohet si një dosje më vete, nuk ka të reja të cilat deklarohen nga ana SPAK, megjithëse janë kryer veprime të natyrës administrative duke administruar shkresa por dhe provat e tjera që si pas SPAK-ut janë të nevojshme për këtë hetim, por dhe në këto momente nuk kemi emra konkrete cilët mund të jenë duke u hetuar nga prokuroria e posaçme lidhur me inceneratorin e Tiranës. Mirë, jemi të falenderoj për këtë informacion.